Ditët e fundit në Kosovë ka një rritje të ndjeshme të prekurve nga koronavirusi, 12 janë viktimat, ndërsa të prekurit derim tani janë 510. Por, për të pasur një panoram më të qartë situatës atje, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë drejtoreshën e klinikës infektive në Kosovë, zonjën Lindita Berisha. Mirëmbrëma, zonja Berisha, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit edhe juve. U duk sikur Kosova kishte arritur ta menaxhonte mirë emergjencën shëndetësore, por ditët e fundit ka një rritje të dukshme dhe të ndjeshme të të prekurve. 51 raste të reja, përse kjo situatë? Si që jeni të njoftuar, dje në Kosovë ka qenë 51 raste të reja. Si pas raporteve të institutit kombëtar janë raste të kontaktit, kështu që numri raste është rritë në 561. Sa i përket klinikës infektive, ne për momentin dhe në orët e pas ditës janë 53 raste duke u mjekuar në klinikën infektive. Zakonisht numri i rasteve të cilat kanë nevoj për spitalizim sillet aty pari 50 dhe në 60. Mirë po, ditëve të fundit kemi vrejtur edhe kemi pasur një numër të rasteve të cilat kanë pas një ecuri më të rënd të sëmundjes, shpesh me probleme frimarje të cilet është dashur të bëtë spitalizime dhe njëherë asistenca me oksigenoterapi. Për momentin sot i kemi rrëth 11 raste të cilet kanë nevoj për oksigen dhe janë duke u menaxhuar në për reportet e izolimit, ndërsa në mjekimin intenziv të klinikës infektive i kemi 2 raste të cilet janë në gjendje kritike dhe janë në ventilim mekanik. Zonja Berisha, çfarë mund të themi për të prekurit? Bëhet fjalë për disa vatra, si ka ndodhur për hapja? Sa i përket të prekurve, janë të prekur të cilat pothuajse e përfshin pjesa më e madhe e regionit të Kosovës. Kështu që në të gjitha ato raste kur është identifikuar një rast i ri me COVID-19, në këto raste bëhet hulumtimi edhe i rasteve të kontakte dhe pas marjes e teste, pas taj nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, ku bëhen hulumtime të vazhdueshme epidemiologike të këtyre rasteve. Testimet në çfarë strategjie po vijojnë në Kosovë, zonja Berisha, është e njëta që në nisje të kësaj situate? Këto testime tek ne janë të thirrur Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë, kështu që të gjitha të dhënat rreth testimeve dhe të kësaj natyre janë të në domenin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në Kosovë. Pra, u ofrohet testim atyre të cilët paraqesin disa shenja të rënda, le të themi koll apo temperaturë të lartë, si veprohet? A mund ta dim? Në kuadër të klinikës infektive, të gjitha rastet të cilat kanë manifestime klinike, dhe më thonë kanë ethe, kanë temperatur, kanë koll, apo edhe probleme me frimarje, ne të gjitha ato raste i spitalizojmë dhe normal që mirët edhe strishe, dhe në këto raste në brenda ditës bëhet testimi në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës. Po, personel mjekësor, deri në momentin që flasim, sa raportohen si të infektuar, zonja Berisha? Në kuadër të klinikës infektive, ne i kemi 5 personel mjekësor të cilët kanë qenë të infektuar me COVID-19. Prej tyre, 4 janë të shëruar dhe janë lëshuar në shtëpin, dhe sa vetëm një rast edhe ajo është në gjendje të mirë klinike dhe në testin e parë ka rezultuar negativ dhe është në drejtim të shërimit. Për fat të mirë, në kuadër të klinikës infektive tek ne, deri në këtë moment nuk kemi personel tjetër i cili është i dyshim për infekcion me COVID-19. Duket si një shifër e ulët, të paktën në dukje, po kjo do të thotë që mjekët në Kosovë dhe gjithë ata që po i bëjmë ballë kësaj situate janë të mbrojtur, apo jo? Si është situata me mjetet mbrojtëse të mjekëve? Ne në Kosovë disa herë që nga pas luta jemi ballafaqur posa që është në klinika infektive me epidemi të ndryshme dhe paka shumë e kem një përvojë paraprake, edhe pse kjo është një infekcion i ri, sikur për gjithë botën, ashtu edhe për ne, mirë po shihet që personeli i klinikës infektive deri në këtë moment ka qenë mjaft i përgatitur sa i përket përdorimit të masave mbrojtëse personale,
dhe falë angazhimit drejtorisë shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë, ne vazhdimisht kemi pas në sasi të mjaftueshme masa mbrojtëse personale dhe besoj që edhe në ditët në vijim mbashkësisht për kërkesat tona do të kemi në vazhdimsi. Ndërkohë, duat të pyes pak edhe për një çështje të fundit, atë testeve dhuruara nga Serbia, çka ka sjell edhe një përplasje politike që për hir të vërtetës nuk kanë qenë pakta kohët e fundit në Kosovë. Çfarë është dhuruar konkretisht? Unë ju thash edhe më herët që ne në klinikën infektive flasim vetëm për çështjen e gjendjes klinike të pacientëve dhe manifestimet klinike dhe ecurin klinike të pacientëve. Sa i përket pyetjeve lidhur me testimet dhe hulumtimet epidemiologjike, ne janë në domenin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Masat shtrënguese për të luftuar për hapjen e virusit, zonja Berisha, si po duken deri në këto momente, apo respektohen nga qytetarët, kanë dhënë ato efektet e pritshme? Deri më tani, në një përqindje jashtëzakonisht të madhe, besoj që qytetarët e Kosovës janë duke i respektuar masat mbrojtëse. Kjo është një ndihmë shumë e madhe edhe për ne, sa i përket personelit shëndetësor. Nuk shihen lëvizje në rrugë dhe besoj që do të vazhdojnë qytetarët të na ndihmojnë në këtë mënyrë duke qëndruar në shtëpi pa panik. Është bërë një adresim, në mos gabojem, për një dalje të lejuar tek 90 minuta në 7 grupet ndryshme. Cilat janë këto 7 grupe, zonja Berisha? Mund të na e thoni? Këto 7 grupe janë grupe të cilat janë përcaktuar sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe janë grupe të cilat Mirë, duket se po hasim në vështirësi komunikimi për të lidhur nëpërmjet internetit, janë të kuptueshme në këtë situatë dhe në transmetimet maraton apo drejt për drejta. Mirë, shpresoj ta kem sërish zonjën Berisha për të vjuar komunikimi dhe për të kuptuar më mirë situatën në Kosovë, ku, si që raportohet, deri në momentet e fundit janë 561 persona në total. E kam, më thonë kolegët në regji, sërish zonjën Berisha në komunikim të drejtë për det. Ju përshëndes dhe njëherë, zonja Lindita, në fakt ju po thoshit që janë ndarë në 7 kategori ato qytetarët, po? Po, në bastë të numrit të parafundit të letën njëftimit, dhe arsa po e shohë edhe unë si qytetar vetë e Kosovës që janë duke i respektuar këtë masa që janë dërmarë nga ministria në bashkëpunim me institucionet tjera. Në Tiran thonë se në filim të përhapjes së virusit, pra shpërthimit të virusit, jo vetëm tek ne, apo në shumë shtetet botës, kishin një farë projekcioni. Për shembull, në këtë periudhë që flasim, qeveria tek ne priste diku tek mbi 3000 të infektuar. Ka patur shifra tilla apo parashikime tilla në Kosovë dhe si janë ato në raport me realitetin? Në kodit të planit të gatishmërisë që ka qenë në fillim të epidemisë, faktisht në fillim të pandemisë e cila është faqe edhe në vendet tjera në botës, ka patur parashikime dhe megjithëse duke pasur parasysh edhe ecurinë e rasteve, thjesht nuk mund të japim ndonjë parashikim kështu konkret në këtë drejtim. Mirë po është bërë parashikimi që diku në javën e dytë të prillit ose ka në këtë kohë të pritet një rritje e numrit të rasteve. Mirë po edhe kjo mbaret mbarësisht nga asaj se sa qytetarët do të respektojnë masat mbrojtëse të cilat miren nga institucionet qeveritare. Për momentin gjatë këtyre ditëve të fundit është një numër më i shtuar i rasteve, gjë që është vërejtur edhe në kuadrë të klinikës në bas numrit të rasteve të spitalizuara, por besoj me masat e ndërmara tani më do të arrihet që ky numër të mos ketë, shpresojmë të mos ketë rritje më të madhe të numrit të rasteve. Zonja Berisha, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe këtë komunikim, por gjithashtu edhe për informacionet që përcollët për situatën në Kosovë tek shikuesit tan. Faleminderit edhe juve.